Ja ku jemi, kemi nisur diskutimin, bisedën për palestrën në verë. Duhet bëjmë apo s'duhet bëjmë palestrën në verë? Apo ka nga ta njerëz që thonë, javës tjetër kam kopsica par pushime brenda ose jashtë shtetit, po duhet me bë barkun shesh, pastaj me ik. Do të thonë para një jave. Sa kohë ke? 5 ditë kohë kam për ta bërë barkun. Mjaftojnë, mendoj unë. Ju si mendoni, mjaftojnë? Po. Armando? Armando hidi më mëngjes, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Ti tashmë njihesh si jo vetëm trajner personali personazheve VIP në Shqipëri, por dhe një ndër kritikët më të mëdhenj që ve pikat mbi i për gjitha çështjet që kanë bënë me të ushqyerit shëndetshëm, të palestrës, të mënyrës se si e jetojmë ditën me ushtrime apo pa ushtrime. Ty të ka ndodhur pafund raste që të vinë thonë njerëzit dëgjoj se dua ta bëj tani palestrën se kam pushime dhe nuk dua të dal me bark, nuk dua të dal e shëndetshme në plazh. Atëherë, përgjithsisht të gjithë njerëzit duan rezultate shumë të shpejta, mundësisht i donin dje, por nga vonësia për dje, pas dje, i duan sot ose nesër. Kështu që çfarë do lloj gjëje që bëhet e shpejt, marketohet shumë kollaje dhe njerëzit sot janë bërë fast food-e në çdo lloj fushë. Po. Domethënë si për rinin, si për shëndetin, si për trupin. Dhe kjo bën që të zhvillohet një marketing dhe një industri tjetër për teja sajt të shëndetshmesh. Tani detyra ime, të paktën e ime, sepse nuk e shikoj nga asnjë tjetër, është që të mundohem që të ndërgjegjësoj njerëzit dhe t'i bëj me dije që kështu funksionon dhe jo kjo. Por sot ka një bum informacionesh shumë të madh, kështu që unë po mundohem, por nuk e di atë doja. Ta shpjegojmë kush është kjo mënyrë e saktë funksionimi. Jo vetëm diçka re, sepse ndodh shpesh mes ju për trajnerëve personal ose instruktorëve të palestrës që secili thot ndryshe, tjetri thot ndryshe, njëri thot unë jam më i mirë, tjetri thot unë kam bërë shkollën jashtë, kam marrë certifikata ndaj këtij dhe të gjithë na japin informacione të ndryshme. Si të bëjmë ne atë selektimin e duhur për të ndjekur mënyrën e duhur të bërit aktivitet fizik, që mos kemi ato këmbët e holla, krahët e trashë, kështu gjërat. Atëherë, si fillim, është shumë e drejtë kjo që the. E para nuk bën shkolla. Do më thënë, ne jemi rritur nga prindrit tanë që kush arsimoj, ishte më i ditur, më i zgjuar, sepse vetëm ata lexonin dhe pjesa tjetër ishte analfabete dhe klasë punëtore dhe nuk kishin informacione. Por sot nuk ka nevojë thjesht të mbarosh një shkollë për të thënë që ti di. Sepse ti mund mbarosh një shkollë, por shkollat janë me rryma, do më thënë një shkollë mbron një tezë, një shkollë tjetër mbron një tezë. Dhe nuk është se thjesht mbarove shkollën, si për shumëllu bëre, mbarove shkollën mjek, dhe del direkt e jep leksione për shëndetin pak, kryuar një bazë eksperience, të prekësh pacient, të shërosh njërës. Pra kjo është ajo që njërzit i përmirëson eksperienca, përveç teorisë që... Pra, e njëta gjë është dhe për ju trajnerët personal. E njëta gjë është dhe për... Duhet unë shoh shumë të ri që sot japin këshilla fikse, apo duhet unë pa diskutushme, dhe për më tepër që unë atë këshillë që a i ka thënë e shikoj nga një influencer tjetër që është i huaj, dhe është copy paste, kuptonë këshu që a i nuk di farë që po thotë, thjesht shikon atë gjën edhe e interpreton për views dhe like. Po, ndërkohë të rikthehemi tek pjesa e diskutimit. Është me të vërtet e lejuar apo e ndaluar të bëjmë palestër në verë, në temperatura shumë të larta? Atëherë, normalisht përgjigja e shpejt do themi që nuk është e lejuar në temperatura të larta. Por, gjithmonë ka një por, askush nuk stërvitet më në natyrë në temperatura të larta. Ka kondicioner, do thua, pra, ambienti është gjithmonë në temperaturën e mirë, kështu që nuk përbën rrezik për të stërvitur në verë. Pjesa tjetër është që njerëzit në verë priren më shumë që të dembelosen dhe kjo i bën që të thonë që nuk stërvitesh dot në verë. Kurse nga ana mjekësore, në verë ka benefitet e veta, por ka dhe negativitetet e veta. Pra në qoftë se ne nisim stërvitjen sot, në një temperatur të lartë, do në sjellte shumë probleme. Qfar probleme është? Probleme, rënje sheqeri, rënje tensioni, rritje tensioni shumë të madhe,
do kishim debules, dhe mund kishim dhe asfiksim nga mungesa oksigjeni, sepse dihet gjatë verës, kemi më të vështirë të mbushemi me oksigjen. Nga krau tjetër, për ata që janë mësuar me stërvitjen, mund përfitojnë nga vera, sepse një, trupi harxhon ekstra kalori për të ftohur trupin, kështu që një pjesë të kalorive ne e harxhojmë nëpërmjet kësaj gjëje, kështu që kemi më të lehtë të vim në formë për të dobësuar. Gjë tjetër e mirë është që ne nëpërmjet, siç thamë që nuk mundem të oksigjenohemi, trupi përshtatet duke rritur hemoglobinën dhe për të rritur sasinë oksigjenit në gjak, kështu që ne do kemi për dimrin pastaj do kemi një oksigjenim më të mirë dhe kemi rezultate më të mira për një vit nëse do. Po ndërkaq për ata që bëjnë palestër për një kohë të gjatë gjithë kohës, pra e kanë konstante. A është e mirë që të bëjnë një pushim në verë, të paktën të bëjnë një muaj pushim që trupi i tyre të jetë pak larg palestrës, apo ndërkaq konsiderohet që të vazhdojnë gjatë gjithë kohës? Absolutisht po. Kush është sportist, domethënë që është marrë me futboll apo sportet e tjera, e di që mbas një viti intensiv stërvitje, gjithmonë marrin një muaj e gjysë pushime për t'i dhënë kohë trupit që të rigjenerohet, rikuperohet, dhe më pas fillon faza përgatitore dhe fillon kampionati. Kështu ndodhet edhe me palesën. Nëse stërvitesh rregullisht, mund t'i japësh trupit një muaj pushim. Asgjë e keqe nuk do të përveç se benefite dhe më pas rinis gradualisht. Gjatë këtij muaji pushim, çfarë kujdesi duhet të bëjmë ne që mos ta zhbëjmë atë trup të mirë që kemi krijuar ose atë mënyrë jetese? Po pra, nëse mos të shkojmë tek kjo mënyrë e keqe, se të mësojmë mirë këtu pushime dhe mos vazhdojmë më. Shikoj, kjo është një pyetje për ata që nuk bëjnë palestër, se ata që bëjnë palestër e dinë se çfarë duhet bëjnë, domethënë mjafton të vazhdojnë jetën siç e kanë bërë. Thjesht nuk do stërviten, bëhet një lloj kulture dhe mënyrë jetese, nuk është më thjesht që tani nuk kemi më stërvitje dhe do abuzojmë. Pra nuk është si bën palestra, pra se ata kanë krijuar. Kurse ata që bëjnë pak stërvitje, ata e kanë të vështirësinë për qëndruar korrekt në verë. Në verë ne jemi mësuar shumë dhe zakonshme që të abuzosh me ushimin, me alkoolin, se një mujë do njëri ju nga gjithë vera ose nga gjithë viti për të bërë që këshefin vetës. Sa të vështire ka një sportist, le temi, ose një vajzë, një djalë që meret në mënyrë intensive me palestër gjatë gjithë vitit, të rifitoj peshë, qofte edhe për një muaj, rifiton shpejt, apo e ruan atë edhe po hëngri? Për të rifituar peshën, direkte, mjafton një muaj dhe më shtosh 10 kile. Edhe të ka që stërvite, në? Absolutisht, po. Biles, ata që stërvitin e kanë shumë më të thjeshtë për të shtuar peshë, se sa ata që nuk stërvitin, sepse në ndryshon metabolizmin, kuptimin që një metabolizm që ka qenë shumë aktiv, që harxhon të, po themi, 2000 kalori nga stërvitje, nga jetesa, nga masa muskulare, momentin që bie trupi qetësi, këto kalori nuk e harxhon, trupi bie masa muskulare, ulet metabolizmin, ndërkohë që ai han me të njëjtin intensitet që kanë qenë më përpara dhe shton shumë kollaj. Dhe kjo është e padrejtë. Kjo është për shembull problemi shumë sportistëve kur lënë sportin, kryesisht futbollistëve që shëndoshin apo rrezikohet dhe jeta sepse binë në një gjendje qetësie, kështu është një ndryshim shumë i shpejtë. Dhe prandaj thonë që duhet ta bësh shumë gradualisht, edhe pse lën sportin, vazhdojnë merren në mënyrë private. Po, që mos të jenë pasiv. Por i kthimi më pas në palestër pas të verës, si është? Për ju, instruktorët personal, është e vështirë që t'i fusni përsëri në dhi, t'i hishni ato kilet e tepër, ta që mund të ketë sezoni, shumë? Sezoni kur nisë, po themi shtator, se njemi pak si shkolla, do më nisim shtator dhe përfundojmë qeshor, se pas taj... Viti shkollor. Po, përgjithsisht, kur vinë janë tutuar akoma, si ato fëmijë që kanë bërë pushime dhe duan pak kohë sa të ambientohen dhe të futen në linjë. Ato që janë të vjetër kanë memorje dhe dinë dhe rikthehen shumë më shpejt. Kurse të rinë, dhe më thënë, ato që vinë janë fillim entuziast, ditën e parë, pase ditën e dytë kanë dhimbje, ditën e tretë pendohen që kanë ardhur. Po pra, ditën e pestë ikin. Bye bye pastaj. Dhe po kaluan këtë një javë, dy javë, atëherë mund të konsiderohen që ta vazhdojnë palestrën. Sa persona e lën nga eksperjenca jote e lën palestrën më një herë pas pushimit verës? Zhduken, zvimo. Tani, me mua
nuk e lën njëri, sepse unë ja kam mësua atë nga kaq vite punë edhe e njës shumë letë, do më dhënë, bëj një seancë psikologjike. Po pra, bëjmë në një dhe psikologëve. Po, bëjmë qik mua bedë, bëjmë pa kardio, ca levizje dhe këshu shtyën ato ditët e para, se në fillimet e mija normalisht ishte kjo pjesa që nuk duhet shkon të seancëa bosh edhe duhet pa tjetër që të justifikonim dhe punën, dhe bënim stërvitje normale, dhe të gjithë psonin një traumë, mendonin që kështu është palestra, edhe mërziteshin nga kjo gjë, dhe i duke si kur vuanin, edhe përbalishin me realitet që si shimë suar. Duke traumatike në fakt, kalimi nga një realitet e tjetër, pas të ndoshta dhe ushtrime, por... Në fakt nuk duke, por është traumatike, sepse trupi kalon një traumë, traumë fizike, kështu që do këshiloja të gjithë, dhe më dhënë që njësim palesën si vetë, si me tra njerë, të bëjnë kujdes për në fillimin, sepse është traumë. Po. Shështë është traumë një aksident, dhe servitja dëmton muskujt dhe duan shumë kohë të rekuperohen, dhe për trupi e njëfë si traumë. E vërtet. Ndërko, sa herë në javë dhe sa cili është minutazhi më perfekt për të bërë palesër? Jo vetëm në verë, por gjatë gjithë vitit. Tani, këtu do futem pak ke ana profesionali e gjithë, sepse nuk është shumë e thjeshtë që unë të të them... Për marketing do thoja 20 minuta, 60 minuta, por varet nga niveli stërvitjes, koha që ti bën, sa herë bën, intensiteti, loj stërvitjes, pra në qofë se ti bën kardio, mund shkosh dhe 2-3 orë, pa problem. Në qofë se bën kardio, jo... High intensive training që ka dalë tani. Por një kardio që është... Jo, se këtë kardio një kështë gjohë që ishte procesi vështirë, do me thënë, dhe kur the 3 orë, thash... Kardio ka dylle kardio, shka me intensitet lartë dhe intensitet ullët. Pra, ti mund të rishë në... Ti me ratë me Terezi. Ti mund të rishë në pisë duke hecur, dhe mund të hecësh dhe 2-3 orë. Pra, ke njërës që bënë hiking 5 orë. Ajo një loj kardio, gjithore dhe temi kjo loj kardio e me intensitet ullët është më shumë e rekomenduashme për personat që kanë, le themi, një peshë të madhe për momentin? Po, po e vërtet. Ata që kanë një peshë më të madhe duhet rinë pak më gjatë dhe intensiteti duhet pak më ullët, jo vetëm për zemrën, por edhe për mesin, gjunjët, sepse kryon shumë shtypje dhe shumë rëndesin që ose do japësh. Por goditin e më të madhe hanë zemrën normalisht, sepse është një pomë që duhet furnizoj gjitha të trupë dhe më oksigen, kështu që është shumë e vështirë. Po, ndërkohë, 2-3 herë një javë, çdo ditë palestër, para dite, mbas dite, në thua e titani. Se mund të kemi gabuar diku, kemi të duar. Po, në... Po të them, mund të servitesh dhe 6 herë, ndoshta na kritikojnë mjekët, kështu që... Aman! Kështu që mund të servitesh dhe 6 herë, varet nga intensiteti që ti servitesh. Pra, nuk mund të thuash që nuk të servitesh 6 herë një javë, sepse i bie që gjithë futbolistat që servitën për dit, nga 5 orë, nga 2 herë në dit, i binin që gjithë vdisnin, mos ta kapshin do 30 vjetorin e tyre. Zemra adaptohet, ashtu si që adaptohen muskujt. Pra, kanë parametra që e lejon që mund të rritet dhe nuk shkakton asnjë lloj problemi. Ashtu si që mushkëria zgjerohet. Është e vërtet që në qovë se kalon në ekstremitet e stërvitje, po ne po flasim për njerëzit për gjithësisht dhe nuk po flasim për sportista kompetitiv që marrin substanca dhe e qërin vetën në nivele të jashtë zakonshme që zemra pëson një hipertrofi shumë madhe dhe përbëhet problem. Sepse kemi boksierët për shumën që bërë një stërvitje për mund nga më të fortat në bot edhe prapë kemi parë që kanë jetuar goxha mirë dhe shëndetshëm, që hajnë dhe grushta, që shkaktojnë dhe trauma në tru, ka pas raste, si që thamë, sepse çdo gjë e tepërt është problem, por nuk mund të krijojmë një panik duke thënë që po stërvitet kaq, do ju ndodhi kjo gjëja dhe ka alternativë tjetër. Po, gjithsesi një të mesme nuk ka, për shembull, që për persona që e alternojnë jetën e tyre, edhe të bëjnë pak palestër, edhe të bëjnë punët e tjera në jetën e vetë, zgjedhin që të bëjnë vetëm 2-3 herë në javë palestër nga një orë, ndoshta një orë gjysmë. Shikom. Janë të gabuar zgjedhje të tilla apo quhen? Pjesa e të bërit 2-3 herë palestër në javë, ashtu siç të bërit 6 herë, ka problemet e veta. Okej. Pra,
Leta themi që ti bën stërvitje një ditë dhe pushon dy ditë. Në momentin që trupi rikuperohet, nisja mbas dy ditësh duhet niset me një nxemje shumë të mirë. Mm-hmm. Sepse kur je i përditshëm, trupi është mësuar, është si puna. Po. Ne punojmë për ditë, jemi mirë. Një javë bëjmë pushim kur i kthehemi, lodhemi, ndihemi ngarkeshëm sepse trupi nuk është adaptuar. Aha. Kështu që duhet të dim të stërvitemi me intensitetin sepse ne nga që pushojmë vim me energji dhe japim prier atë gjithë mundin, gjithë fuqin që kemi dhe rezikojmë të dëmtohemi sepse muskujt janë të ftohtë, nuk janë aktiv, kanë vim nga pushimi. Po. Kështu që e mira është balanca. Po, po praktikisht. Dhe kjo pjesa për ata që kanë punë është shumë e mirë që të bëjnë 2-3 herë, vetëm të shkojnë pak më shpejt në palestër dhe ta bëjnë atë nxemjen që gjithë e urrejnë. Po. Okay. Ndërkohë Armando, a mundet që ne të hajmë çfarë të duam? Të bëjmë palestër dhe prapë kemi trupin ideal? Çfarë të duam mund të ham. Por edhe ëmbëlsira. Sa? Sa? Te kjo çfarë? Ah. Ajo është Elbi. Ajo është Elbi. Se okay. Është varet sa të pëlqen ai është. Sepse gjithë varet sa e do trupin. Perfekt. Të gjithë njerëzit ngatarojnë një gjë sepse bërja e videove virale me Reels, ndodh një gjë që duke qenë se kanë parë që videot e shkurtra hecin, informacionin e japin shumë të shkurtër dhe bëhet si ato lajmet e gazetave, pastaj që është tjetër lajm dhe tjetër content. Tjetër përmbajtje. Tjetër content. Po. Pra kur themi që duhet të hajmë shëndetshëm, nuk do të thotë që të ngrëni shëndetshëm nuk të shëndosh apo të dobson. Të ngrëni shëndetshëm do të thotë që të hash ushqime që të bëjnë mirë nga ana shëndetësore, por nuk ka lidhje me kaloritë. Po. Të ngrëni keq, do të thonë ushqime jo të shëndetshme, mund të dobësohesh pa problem fare, por nuk merr nutrientët e nevojshme për trupin. A do të thënë, nëse ne kemi parë njerëz që janë shumë dobët dhe mund të hanë fast food gjithkohës, themi si ka mundësi më ha gjithkohës suflashe dhe nuk shëndoshet? Pikërisht, sepse trupi i ti duke u mësuar të hajë. Po unë këto ngela me pjepër në dorë. Gjithë ditën me pjepër ti. A croissant, a brioche. Po, pra, me që e lëm të sasia, sa mbëlqira, dhe më që sasia, ose sa pizza, sa suflaj që mund të hajmë në njavë? Unë i them... Që i intereson në një ushim tjetër të apë? Jo, mirë jemi të rikëtu. Atere, e para, pizza është dhe suflaqa është më e mirë se sa të hash një ëmbëlsirë. Oh? Sepse suflaqa, përvec se ka kalori, sepse është një ushim i bolshëm, në fund të ditës ka ushime natyrale dhe të shëndetshme. Pra, në jetën e përditshme hajmë patate, mishin e hajmë, domaten, kasavecin e hajmë, salcën normalisht është për ta shoqëru dhe edhe në jetën e përditshme mund të shoqërojmë me ndonjë salcë. Bukën e hajmë. Bukën e hajmë. Një formë e bukës. Kështu që suflaqja nuk është... Në suflaqja të shëndetshme. Nuk e... Atë që e bën të keqë suflaqin që kanë dalë të gjithë si shtash, pra që nuk e sqarojnë mirë, është vaj që skuqet. Po. Mishi që përdoret, sepse është mish i konsumit të masës, pra nuk është se zgjidhet mishi apo qëndrimi aty, mund të marri bakterë. Marri bakterët e ndryshme. Në vap. Kjo e bën të keqë, por si ushqim, nuk është i keq. Nëse bëm në shpi, për shëmbull, atër që nga ideal. Është ushim i freskët në fund ditës, kurse një ushim i konservuar është dhe i procesuar. Po. Pra, vjen në përmjet procesit, nuk është një ushim që është... Pra, në këtë peshorin e, le të themi, suflaqes dhe pizzës në krahasim me ëmbëlsirat, ti thua që pa tjetër duhet të shkojmë të këto ushime që ingredientet e tyre i kanë ingredient natural që ne i kemi për ditëshmërinë. Kemi dhe një ndërhyrje nga regjia, po birat lejohen? Shiko, bira ka efekte pozitive në trupin e njerëzit. E vetmja gjë që është e keqe tek birat është pastaj prapë sasia. Po. Sepse ka elbin, ka glutenin, ka dhe majan. Po, pra. Që edhe të frikë. Unë kam testuar tek vetja, në qoftë se pin nga një birë për ditë, do kesh fryrje të barkut. Pa tjetër, në më të në. Pa tjetër, po, është e vërtet. E pra, po mirë një, ta bëjmë një gëzuar, njërë në kare, njërë një. Jo, po, problemi e shu që kur pjetë një, pas taj,
të dhënë të tjerat, po merr edhe dytën. Jo, jo, ti do pish me pikante, ata do pi me eks, për shembull, dhe këto ndryshon. Nga eksperjenca ime, kohët e fundit kam kuptuar një gjë që bëjnë shumë gabim që thonë që s'duhet pirë kjo, kjo është e keqe, kjo është. Duke bërë kështu i shtyn më shumë njerëzit ta bëjnë. Domethënë, njeriu ka lindur me mëkatin e parë të gjithë ndaluar. Dhe gjëja ndaluar është shumë më e mirë, shumë e bukur, kështu që le ta normalizojmë dhe themi bën mirë, nëse asnjë nuk mos ta bin. Po pra, dhe ta provojnë dhe kupton që si bën mirë dhe do ta lënë vetë. Po, është më interesante kjo mënyra, se sa herë thon që cigaria motivoi tani më. Sa herë thon që cigaria bën keq dhe vazhdojnë rritet numri i duan pirëzë. Po. Po. Cigaria shkakton kancer. Kjo është edhe pjesë e reklamës, në shtojnë ato paftet që janë ato me avull që janë akoma më të dëmshme. Me që cigaria bën dëm. Ato janë më keqe akoma. Ato janë më keqe akoma. Por ne nuk na bën dëm thonë ata dhe po e provojmë edhe ne. Një jetë kemi sa gjengjë. Që janë të dëmshme, janë të dëmshme. Bëni ç'të doni, por janë të dëmshme gjithsesi. Armando, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit. Na dhe disa informacione. Na trosh edhe veshin, po na dhatë disa informacione. Vetë do vazhdosh palestrën gjatë verës? Patjetër. Po. Pa tjetër që po. Si më rrit. Mirë ata shtëpisë. Për te i palestrës, verë të mbarë, knaqë dhe shpesim të shplodhesh, të shkosh në destinacionet që ti ke qef, të bësh pushimet e tua. E pak të cunguar këtë periudhë. Këtë periudhë. Por do ta marrim veten si të gjithë prindrit e rinj. Do të ikim publicitet dhe kthehemi vetëm pas pak.